ikur për të këshire, lukë dhe për ma në gjithë. E lukë dhe ti, për preke, për mas për ndelë kjo dhim, ta. Zavi, më ka që me të mytë. O, bo, bo, të lukëta, a ki bo, a ki nun, a ki... Ska më kërkam, krejti ko mytë. Për me pas, ajtë dhe një nun që e ka bo, edhe baba, baba du të me pas një gru. Apo më kuptan? Jo, s'po të kuptaj. Pse bre gjallë një këpo të utësh kështon? Unë e sabe një arë zakon eshtë? Më ka që vesh me t'plangos. Po unë e shumë jam njëri mirë, po t'la me zhjetë ku po da. Dhe kishtë në vojnë komës. Se, nështë të bashkë të kënusë, këni me qitë. Më mërë më me qitë, qitë. Na, nështë adhe i qesim, po tani nuk i qesim. Hop njërë, bashkë ashto. Ti, mundesh njëherë me u bo. Baba, njëherë, nana, njëherë. Baba, njëherë, nana. Edhe ti njështu. Që bojmë? Që na menojmë që veç me ardhë na mujna me pështu vendin, Kosovën. Këtu ka pështu, kësh ka pështu? Këtu që thajmë veç vënim, po. Përri ti me qënë bëllivi gjithësish, apo veç në qënë fshanë bërgë, se ti këto budalakina, këto filmat Hollywoodit, ka i ke bo? Këta kanë ardhë me qirë me bu Lejlën kretarët partijës. Lejlën kretarët partijës? Urimeve këzuar për herë. Faleminderit. Që në ditë sëdit, këto farzona nuk janë ma tabu. Farë bon me njeri me këtë. Farë bon njeri me këtë. Kush më në gjesh më bu? Taj, bellu që taj. Koj, Lila? Banjo. Shami ke bo qike sa qërë. Që be fa baksuzi, be jambe, që be u haqji. Shobe të bova ki kove të vujtit, u haqji, a jetu e pove, që be të tana onë be kove valbe, veç në që këtë vend ku të prihës, kërë mu ka nëllë valë, a? Vala, balë mirë! A e din mërë sa jetën e jena të e shpëtuna që tu ka nëllë kërë, e mbrojnë ambientin. E be të folin? Po, dhe, a rinë sa shmuja, borë. Asma, alergjia, të zenet me zemër kardiovaskulare, krej. Ku bete me të këtë sende, ku i kemë su këtë sende? Kërkon. Hajtë mëse ti kukëshe që ka që mes me mu paske kvill, pra. Hajtë që konkret që është delin tem, preshët kjerë, shka mujtë atë me boqësht, hajtë. Kushës banelja në kjerën qëto, edhe delë banë autostop. Njëherë Ronit ju patë prishë kombi, edhe më patë qitë me bo autostop, sa ati kërkësht si analke. Qishë, qishë? Femënë në bukurinë e rëndë në tërore, ka qitë njëre me bo autostop. Po, dhe, pse, qka ka lidhje këto, qka ka të keqe? A jeni të i lypë drejtate barabarta? Pa. E? A i din ti që njëherë për i nati i pata qatë 18 metra dru, veç pëse më pëthej ke roni kërës mën? A i din? Ko, që shmëret ka shti me qëto dur me qatë dru, femënë? Po, mëre, me qëto dy dur. Ajo kur gjë nuk ashtë. A i din ti që njëherë më pa thonë ti nuk din ndërtim të ari, thash. One nuk din ndërtim të aria, i kum për vjelë. Mangët edhe i kum hi shpis pëtë e melit derin këllm e kum drejsh krejt. Zesham një ma i ke pako i shia, pa i ma shumë beke uje bëk shështo. Kejt vet i kum bu. O, haqia jetu e poshka o të mbova ki. Kua mëra i pesë mëra, qenë mëra, qështë? Një ka. I ke këse vet dali, këti pëtë qasën për para. Dali bëho qërë, dali se zbohet nëmi. A zënë, nuk ta kisha nëllë me qitë ftyrë. Që një kombe? Hajde, vetë akshirë me ti që është bëbën. Hajde, del të akshirë me, hajde. Mirdita! Mirdita. Mirdita. Hajde një pluma. Olëni, jeni me. O, babalak ma ka zdrit një shuplak, a i gjavi, veç kure kom pa vetën t'lidh në karige. Shemi të vujle. Babalak, unë kështu prej atyres, jëmë tip i qëpërdhita, bedin, po nuk më qëllojnë a i sen se e kësha sakatu me do stila që i di, edhe kur se kësha lën me marë mirë. E qërsh, ja, ti e shpërdhev ta, ja, ti e qesh e shpërdhev, po ti e dërreq, qesh e o ti ta ku vrejten e ti, atë është dërdhjelësin që dhoni. Gësha, thëtëm, për dida kika, shko gjithë, qikën ku është dhe kusë është.
Babala, ku sos moj me gjet, apëtën se so. Veç e lupi ku ose që aty moj me gjet. Kjo pak logike, apëtën. Qështë ti edhe gjenia qështëja? Edhe ish përdhef të gjenia? Ha? Po, dhe... E, mësë më shte, më pravjel, mësë më shte me batjes, me zhit, durt, me shte në veprem, me jo këthej zanat e të vjetër, shko gjetë qika më dhëmë, ma mirë bjenë se qështëja këmë njës me punu, pak ma në regull, me të leklaru asendet, me fatura, mësë të këthej në andin, ha? Bo, babalak, veç, kësi, mësë i kibre do pare më me gjetë për naftë, a bëtën se s'po me të kombi, më kam e të pa naftë. Te dhe pare më jetë më lipa? Ha? Po dhe babalak të është e kemë problemin e përbashkët, po edhin. Edhe po të primtoj babalak që nëse mi e parë, dhe vëq nëse mi e, po edhin, ko me gjithë edhe ko me ta pru të më shtjelt në foli, babalak. Po, më foli, po që let re ma nëzet, ma. Babalak, besoj Ronit në kësi mision efikase se kur s'ka dështu. Okej, okay, babalak? Ej, kur... o te, ikbe, ki, kështu këmë shajtë në bukë. Sjom. Mredita, vajza, shamujt një me qëllu veç në kutit bombonjerkav, kur të qelë atë si dhorat për presonin, shaj hop. Shamujt në me ndimu. Dy espresso dhe menu të lutna, falinderit. Se vella ta kimi këtu? Janë shumë u shpionat. E këtu nuk mund të na përgjigjë kërkosh. Që, po të përgjigjën ty dikush. Çallnik, për dorë logjikën pak. Nëse unë di kush më shpionon, nuk isham shef këtu. Që. Po u tjera për qëtër punë këtu, komni qëtër punëre. Që s'po ka zanë fillë e mërën të menu që na informat, hajde, falë qako. Kështu është kom një kamion full me alarma të shpive. Po s'po dipe që shmeshit? Po ti shetë i bardha gube për 24 orë. Fitimi? Fitimi 50-50. Zgate dorën. Jo, zgate dorën amasat për shqirë se qullim bo. Kohë gjeni? Na? Na i nga tokës, tajrit, edhe të ujit. E te? Shuberroj se të më qëllë gojnë më thonë, më s'fall për lidhe. E vre qikën se s'ko lidhe, s'o mirë për fullë. A jepni nga dënë? E martë, martone është. Ti me shëpa mirë, shëpa për nërë. Unë me transporta. Qëfar transporti? Qatë bjenë menë. Po mas shumë të me kufumë. Ue... A ka ndodhë në herë mu quna i njoni a me livrit në i kush? Jo se, kujtes në mirë, para se mi shti me flejtë. Wow! Po shkrejtë e një nësë. Po shkrejtë e gjithë. Nësë basë në petin ma. Po lebre se s'ko lidhe. E ti që punën? Kja? Kë kurgja nuk punën? Sen, heq! Tjertë punojnë për këta. Bile, maherët na me gjetë ardhëm deri këtu për na opresh rrugës. Jo. Po? Shumë mirë. Qas më bëjke njeri për pare. Po, valla. Njerëzit shpirtin e vetë pëshesin. Para me nëje ta shpirtin e hujt tjetër kojna qaj bojnë. Këto? Mhm. A këtë te për pare ka? Jo. Shumë. Së përë e jejë. Una? Qështë me vete për shakrit e nenës nuk e kom asë decente. Me karta mujtë në mi pagu? Kom pesho! Hej, më paska marrë molli për ty, a? Jo ma shumë se mu. Hadesh të. Okej.
Hei, a besoj që sot si u qohua më nxes, ftyra jote më ka dalë për balë. Ta shkua kë njerim, mish kur përshat ty qëtu. A kryve me fullerancia më të leon edhe pak? E jo preman se so fullerancia, o kujdes, apo din buk. Qërën nga mu, kujdestar, u banën 4 muaj e 8 dit e 32 minuta. Parët. Olaj, a kom menu që ke harru, a pëtin? Hej, o, pasha fmit, fmit, po ti boj be, asë një cenë gjep nuk i kam, hiq nuk kam. E hotelin me shkajta pagu, me kryp gjeva? A, okej, okay, a, hej, e kom një di shumë të fort. E kom një propozim të adhon që edhe ti, edhe unë, tre fish muj me nëzjerë për i kësaj pune. Qëra, ti ma i mund. I ki 24 orë mi këthy parët. Për ndryshe, nështë ta pedin, po besoj që edin. Po po, pedin, pedin, po, a di qysh, t'lut, na, ngon t'a kry dërin fund, ma se i fol që t'dusht, i vish t'lut t'a kry, okej? Okay? Okej? Okay? 3 minuta i ki. Ishala jon 3 minuta të fura gjithë. Këshore, dizajnën e kombo vetë me qëto durë. S'ki nevoj me pagu, këta ta fali. Shkujnë ati shpërndanë të banisat i kushe, unë të t'hintat edhe perfekt. Qysh, be, qysh, qysh. A, ty veç me të vizatu duhet a qysh. Logarite që unë jam klienti, hajde qysh ma kësheshit si produkt. Qesh është, lishaja një sy. Edhe një herves me buqeshje. Qesh është, lishaja një sy. Për qështë të t'ja asfarat zezë, asë më nëshme shqitë. Qysh? Qe qysh? Qërë mirë, me vëmendje. Zotëri, sa mirë që dukësh, sa mirë që e veshur. A mund t'i marrë 10 sekundat jetës tënde? A ma 10 sekundat që kanë kontribut në sigurin tënde familjare? A dëshirojnë t'le një rahat? Pa i qument, aty ku i qënë nana, po me i qument, ku i qënë gruaja. Ha? Alarmi e ndraftuaja është këtu, në këto momente. Me ka merë drejtë në telefon. E që të duhet me shkrujt, pretëm pak. Po s'ki nevoj për me shkrujt majën menë. Shkri, shkri, e ma mirë shkri. Edhe alam një me 50-50, atë që shelam. E ja, që tash të ronë menda? Jo, që tash më kujtu që më ronë men pak ma heve. E masandej? Nga, masandej, ullim më në ti pina kafe. Edhe kretë që ty nësë jau këna shpërnda këtë lajerat, shkojnë ajo qëna ka një letër anonim kërstnuse. Ska në qare pa i vlija lormat. Ha? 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 Edi, fasionohesh, por nuk e nevojt më falendrosh fare. Po ti ma garve, ko ke kejt. Unë kur qysh për mu më bërë atë për policijës, ti do me mështi mu ala ma shumë dhukave. Bime të letra, bime letrët. Bime të letrët. Ha, ro, je. E, ha, ro, va. Allah. Po, rrugës jam. O, në ola me marë, dy vetë haus të stëp. Po, thua, hane për vajës që djetë. Po, nëse të jetë dhe në gjënë nuk të shtëjnë, kësi po. Hajmë stanimis, shijem. Haqa. Që e kap, Liza, Liza, gom, një kombi bardë nga ka marrën me pëllët gjenaze për mas e ko, ha? Hina për para, alo, mirë po, edhe na mujt me përfundu qa që e për po. Gom, mirë, që është të pëta që i lokacionin, edhe... Liza,
Një send po du me ta thonë. Ti, i e kon, të shnia jetës teme. Ta kesh se informua, Liza, ku më doasht. Adios, muchachot. Foga bombe livrit. Po mos shkome një me nëzirë qelësi, la. Po ka po me shti qelësin mrena. Po ka po me silë qelësin. Po ka po me shti në shpejtëzise bira të pëj trupin, a? Nuk ka për një me, për sora e kam, se përshkuj ma se i rësë gjenozeve. E, a ishin mirë ku fumat atje, a i ke rahatu? Si molla. Shobu, be mera t'i ishë. Kutë, kutë, ma shpejt, ma shpejt. Shobu, a i e sigur se më s'pohët përna shikët. Ha? Se qaj të menu t'i? Për shka më thate, hajde gëtë gëtë. Ha? Po shë të mbunë me tja një samë që ujë më gjithë. Po a tja më thotë dhe, a së thotë dhe. Po më në jatë thotë të gotë gotë për... Shë ki të më nëmbë? Ki të shpajë më drana. Ku shë në da? Se ti, se ty jënë këtë presen. Me gjero dhe një spota, të rëzekshëm në shka? Jo, po po veshë lirisht. Një anë jo shka e manë pëngë tjetërin edhe nuk e ti qa ka bëhët. Aja, këta s'më të me konë për mu, këta këmë t'i shenë të lipë. Ta pajere s'kanë mujtë në gjatë e më marë veshë, i ka qitë puna, kanë hi ziri a thotë, kanë këshirë më plele. Te më t'ishme hi me thonë, ke shefi nuk ka këtu, ka shku të një seminar, është me Prishtina të tjetën, e firafi ka shku via Gjermania, Zvistra. Shumore, une me himi, mi thonë... A... Co ka peki me njëherë piktu, se që një orë janë qëtu? Une, mi heka? Po, mësë më le vetë. Me këta. Mera di. Vëq për ti, bebej. Hapi mirë sitë, ngëmë. Vëq për ti. Mera di. Mësutët më standim me shlera dhe sësë. Si të kërëset dhe shka, ti shpik. Mre dita. Sigur e shkeni ardhë për dhe një spot me zero. Jo, babalak, ky ka ardhë për krejtë qëllime tjera. Jeni interesun për dhe një kafe? E, jo, falim derit. Jo. Gorabi, mera di e shaj bëndë të mira, kështë rëmë lak me shtë gjeshtin mrejnë atë. Mëne i gjeshtat milion. Jo, ja. Lëkëm. Kjo a që jashtë ja fshku në plënin, ti vesh e gjunë kështë. Shumë kumprit. Shpejt pa upë ko. 10.000 euro ose e mjës shtë para ti. O, oh, babalak! Ka një mitë. Kje djallin. Që ti me ditë bashkë që e mitë, unë e patishtu dhe një 10.000 euro të mija që shte nuk e lo. A i sigurët? Që t'i japë 10.000 evra, një mire ki. Je 10.000, mujtë një edhe ma shumë të dhunë. Ski faj, veç me mjetë. Ose hej,
Se mune s'më mai lenë, dim une hege qave. Sha ki nevoj dimi batiz dord me ta? Ti be bo, që shte e meti, me nere, ndi, e kapi, e pështjela me dëni celafan, e gjuj të reka, që të aj peshkatare njesra, e lip, hop, e kapi me në qeka kapi peshkin e arda, ati, kur të qelë shame pa Veroni, ati. Shien prap na? Yes, kem shumë bëna për kërim. Jo me ti, 24 orë. Jo, ati, 24 orë, shumë i kjetë, bile, une për dita kika të ashduki. O, babalak, falemderit shumë. Që ku njëre ketë ki pekin ku foma e koa, edhe në theke pele jaj, pas tre miru në i qëti mirë s'ko shonë s'mu qu, qirë një e qirë, që, se kujtë ishe që s'delë kërkosh hak ti e qështë, që shko këshere, falemderit s'ma se s'taroj që ka që e ke bu për muje, shko këshere për pas, shko këshere. A ka mundësi me vazhdu për para më bagajin? Hec. S'ko problem. Shokëshar, ki mu habit për t'kallë, dzaj, a? Qire në ergjer. Qitë police për mdo këtë e kumpatikon. A du këlliti që ishte kujteza? A për t'kujtona une? Jo, ti nuk për m'kujtosh, po Roni njëherën pa t'shti me vjedhë një market, që kjo police nga ka arrestu. Ta shmu kujtu. A je betu e mdibe shumë i ka bo qikë, zoha gjikë për kriministre e kumnisë. A erdhe, që, a e pove vetë, a e pove me situatës dhe po thu gjavi për rejnë, gjavi antena, që këshere, këshere këki, që, ha? Kërkojnë falje, zotri, jeni i lirë me vazhdu. Falemderit. Që është më në pelëshonjirin e lirë me ku fulla për vazhkejt të bua? Që është pelëshonjirin e ti, ko? Njeri që t'pune kesh, me bajt ku poma, njerës të vdekur, kur t'vdesen. Po dhe njeri bol mirë kalzaj, po zdi pse ma ken zirë gjumin ti mu mas pari. Bol mirë kalzaj. Kur bre s'ki me ndru? Gjoth të cekon. A vish për s'tam thira? Jebe, ma co qere, kjo kon veç një prej arsijeve që t'kum thirë në den. Ko kes gat pak. Pas di qish dëshirë edhe me t'pon, pas ka mërmallin e me t'a po këtë këtirë. Po bre edhe mu, a edhe në qësa jëmë të t'lypë. Qësa? Te i përmate. E kum ditë. Pasha kritë e nënes e kum ditë. E kum ditë edhe qish për mërenit. Qa ki ditë? A di qish? A qëmbi qish dhe unë e ti, e shkombi të unë e nalt, a gjenë penthazë. E kam shef haqia be një venë para 50 vjetëve. Ndërdhe e kam shti, po ta nëzërëmi. Po ta shkim, beq unë e te. Sa mirë. E kom një di pak me të mirë. Po mëre? Të shkuj unë dhe te. Po? Bashk, munis ka dal dole. Edhe po të marron e ty edhe po të qoj me ta qit një kafe. Po mëre? Të mirë. Aha. Në stacion të policisë. Pa na mujt me meshku, po be diqish atë gje, katër mure atin pa dritare, pa ftoft be? Jo, nuk e keshim ftoft, se ju në kohën atë e di, shumë mirë është. Nuk e ftoft. Ani në nështë arkin në dze, po diqish atë, o e rebe diqish atë dritare asë shekur gjove, që do me thirë që këtë kameleonin me Armen Andrejsh do dirë rështice. Ska problem, s'ta prishi, po gjave ka ndryshu, për t'kallëzaj. Po, ata është me letra apo me rësha, po? Po, pse kështë kallëzaj? Njaj për edhe loqë. Kshereve, kleshebe, shka të bëje une, bej, mas mujeve? Jam shumë e lumë dënë që t'kom taku. Faleminderit shumë për këtë rukëtim që e bënëm tokë së bashku, edhe... Shpresoj që një dit prap do të më prishet vetura dhe të dalj në autostop. O, zot i sholla. Jemi miradi.
E, po me qafë shtova njerët jetëm, pa një pati? Hej, te për si në për filma. Kërë, unë e tërpa, thëmë ti që nuk e komën e jetën, hajtë vetë pa lidhje, jeta jemi o prasej filmet. O, gjinja më rendu lipë, që e shërës, po që e në kërëkën ka hupë që rriti, s'po mujnë me ma gjithë që ma za jetën teme. Unë atë far jetë fantastike. Të qërë, nga mirë shabërën. Hera e fujtë e qakëshirë me mbua se kamerat fshejta. O, babalak, t'ja se po njeri na si Terminatori u doke. Kishon më mytë, s'kishon ngër një avë bukë, t'i kemë më hongër me sy. Qa i peleshme të hongër t'ja? Jo, s'ke bash pilesh, po. Qa se peleshme anë e ka 2-3 dite i hoj, shki. Ape, mjerë ja këmë shtu jetën, a? Po. Që? Shumë mire. Shumë mire, diqerë. E posh. Posh. Shumë kur s'kisha posh, shumë. Shumë. Ama, fort ja këmë shtu. Që më majtë men. Po, tipër. Mirë dhe tash, so nevoja babalak në stop me për mena, për din se edhe unë ja këmë pështu jetën qikës tonë. Kën, qësh? O? Kën, qëka përdu? Qëka? Jo. Ke fulli. Qëka? Jo, jo, ke, ka dalë, tebi, qësh? Qëpak? Jo. Qëpë fulli, po ti, ke lebe njerën, letë fulli, ke tha? Kë tha? Pa. Qik? Për qik? Qëka ti? Qik, qik. Qik, qik. Qa vjetë? Kë, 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 Ndohet me shku se kom te për shumë punë. Me radi. Ndo me shumë. Qish mëre qërë mëre fol njere ati a ke fmije, qika stone nërsi njere, da ja jetim vete, e normal. Falë, o babalak. Musë më thuj mëre babalak, o më... Falë. Qajnë për me pi? Muje bërmani kësi kosmopolitank. Kuqe si gjakit, që qështu si bësletua. Muje bërmani një veske. Një veske me remat fort. Një veske për burra. Jo, kësi pije me ilbera, me njëra njëra. A ti qish, ndrëma. Ndrëma muje, bërmani vodk. Asi vodkë që ti shnu zhvarrat, asit. Më pi matronave. Sa s'ka shkua dhe që më këtëpej me shkua për... A më bjerën edhe muje një absent? Në tjera këse i forë që të gjek me si kulshetar se mu ma prepallon ma mon, ma adën... A tjetër? Zavi, irda sa ma shpet që mujta. Aja, pa, ja arë shpet, më ka abit edhe muje. Për kona një që në nërës beketire që shte, e. Allo që, qështu si gjithë, qa bunë e ti qështu? Bardhok, a i pove be që ato di mesajat që ti qoha me ato di misat e gata, ato di femnat e forta? O, dikush ka di tri femnat njëti në kohat, dikush as femën me sis ka po. Qështu jeta, ju, përde... Bardhok, më sutek. A më stëra me ngu për një farë fabrike, dhe në shabë e qëllë njoni, shatë do këtë cionë e qështu me këshirë, 100 milion dhe një ka investu atë. Mire më letera sekret mes neve dheve, s'ka nevoj me ditë edhe i të rete. Sekret e ki këto sigurt. Bardhak, a t'ka shku menja dë njerë atin me menu, shka t'vin paret, kërës din që shmi shfridzu? Që për shembol, pasunia me e madhe një teme është, që ka jeme. Qështë? Bradhok! Masi o përmen qika, a ka mundësi me thunë këti andena që shtetë tu që punën e qikës me mbajtë një avë ki, një avëne? Gjavi. Po thot Lucio që shte tu tjetë që i kënë me mojtë një avë ke, një avë une. Ti! Pardak! A pithu që ti qa gje
Mustum știe se e mare cei în Zvicer cor me si se shë. Lucio, po thot Gjavi që e madhë qike në qenë zicër, kur me si smujtësh me pa. Bradak, tja ondra me si qelë, thuj këti pëshë, që ma dhuj më së mështese e mare hupi, kur njët me hesta këthej. Gjavi, po thot... Bal, se ndiva shë atha. Thuj, hajt një ta përbuj, kini herë të një ta këshirëmi shka përbuat. Po thot... Shoj, thuj, hajt pravoje ti një herë të këshirme? Jo, thuj, ti pravoje njerë, masi ti pëton qashtu, thuj, s'ki nevoj, s'ki nevoj, ti thuj sirë të dhuj kim. Ti i thuj se jo. Unë ti jetë pa njësha me të punë, unë din, ti kim i thuj tina shka pojë se ki kur njerë, asti kofiret, kosovës, smujtët me dalë të njerë, asti s'ko me po, kur sa ti tu ka dhe qitë ki s'ko me po, në rëvoj me të... Kajra mi thonë, thuj, kajra mi thonë. Kini më konfuz, kur jam konfuzun tona. Shumë mund ka këna. Bradak, thuj, Luqeja, veç një herë thuj. Thuj, Gjavi, vitë gjithere thuj. Thuj, Luqe, hecë thuj. Shumë jam konfuz, bukë. Se përshkuen ma zera të këfumo. E, ato këfumat. U bajnë. Më së bje vet me këta. Ata lidhë një njërë që apëtë me dhona. Të shumë me bosa në këto pëllonë të bëjë. Falem tërë të përbërë. Keni ordër për të zgjeruar të një spot? Jo, babalak.